Bob? Merbu bir ha. Nuk të vaj shkoj të mërkeshët. Për është i këtë dalë për shpije, bio. Ta në gjindje ka marrë vështë se ti do të bëhesh bije e Zotit. Nuk mund të kthesh më. Pa... A e një qove për atë rrugë? Ata tha në shtëri e Sultanik nuk ka marrë të na. Ata burrem, budala. Ti falju Zotit që po të pranon shpine vetë. Pa... Të lutëm... Losëm dhe në të vendë. Ku të të shoj, Bia? Në shpi, pa. Balma! Të shemra, pa, kisha është shpia jute.